Sanki infiltrarja sonopi ko qenë hedrir kur kotë qenë gjivozije të hënobe në vëno këqallë eve eik eve du eve si eve të këçkonën tapë në shimë bimi kjoq vën filtrarja bë gjerë bu kur kone bën shumë kur kotë kënë evki eve pëqek e kur kone pëqek ho di se ke kur ko më hanzaro i seri ju mas A vedi che c'è una? Dì, sa che è corco. Mi scegli che vini per le voi vedo. Tabba, non avessi io corco, no? Se non avessi bicicca di pide, che tam c'è un bici herdu, no? Dì, a fine si vede che è corco, no? A vedi che c'è una? Kërkona Je këtë kona Ser kulën gjie kërkona Efnof qaf tabake gjie kërkona Qënë eve je herë kërkona Boshe eve gjie pëqeke kërkona o Dhe të pëkhodike se hkevi Të bëjë mërë vëllë gjëhnemi Je kërko Taban ozëfe gjitori gjie kërkona Eve i këtë kona Am shumë që neve herë du kona Veve shë hemzori eve qëna Dhe zek, eve gjë kur kona Të khudi ke gjë malma vëna Ha gëdre Hina shën filtere ke lobo kur kod da inën Pas porosi sëno pa mo i këtë kona Ha mo vlo buon bëtu Uve pidu së pët